Përshëndetje shikues Shijak televizioni, jemi së bashku drejt për së drejti, sot është ditë e premte, data shënon 15 shkurt, jemi një ditë përpara protestës madhore që ka paralajmëruar opozita, ku qytetarë të shumë do të marrin pjesë për të denoncuar problematika të ndryshme që i shqetësojnë ata dhe për diskutuar për protestën, por jo vetëm, edhe për të tjera tematika që lidhen me të edhe me rendin në vend. Unë jam në studio me zotin Erzen Breçani, ish drejtues Policie. Përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje, mirë se u gjeta. Në studio kemi sot në studio për diskutuar për protestën, por gjithashtu edhe për vetë policinë në tërësinë e saj me gjitha problematika që e shoqërojnë atë. Ndalemi tek protesta datës 16, e cila është paralajmëruar të jetë madhore me pjesëmarrje të shumtë nga qytetarë nga e gjithë Shqipëria dhe mbi të gjitha nga qytetarë të lodhur nga kjo qeverisje dhe qytetarë të mundur nga varfëria dhe nga problemet e ndryshme sociale. Ju personalisht, sa e rëndësishme mendoni se është kjo protestë në këtë moment në të cilën ndodhet vendi ynë? Unë që e shoh në aspektin e një ish drejtuesi policie, e shoh që kjo protestë është shumë e rëndësishme dhe duhet të jetë të gjithë përfshirëse, për vetë kushtet dhe kohën që po kalon vendi jonë me një varfëri të plotë, me një pasiguri të plotë. Njerëzit duhet o sot o kur që dalin dhe të protestojnë për të drejtat e tyre, për sigurinë e tyre. Duhet të dalin të protestojnë kundër këtij sistemi të pasigurt dhe që të ngrihet zëri i tyre. Protestat duhet sjellin zhvillim, protestat duhet sjellin ndryshim, protestat janë të ligjshme, protestat është ana më demokratike, më e një të drejtat njerëzore është protesta. Po mirë, ju thoni që është një e drejtë ligjore e qytetarit për të protestuar, por me sa duket policia e shtetit tonë nuk është si të tillë, pasi për protestën e cila do të mbahet ditën e nesërme është kërkuar leje dhe është refuzuar 4 herë për të zhvilluar protesta. Përse ndodh një refuzim i tillë dhe në çfarë rastesh mund të refuzohet zhvillimi i një proteste? Unë gjatë kohës time që kam drejtuar disa komisariate në Tiranë, nuk di as nuk më mend, as nuk e di se ku kanë gjetur bazën ligjore që mos t'i japin të drejtë për të protestuar qytetarëve. Policia e shtetit duhet të referohet ligjit mbi tubimet dhe në bazë të asaj kornize ligjore që është e përcaktuar aty, duhet edhe të nxjerrin deklarata për shtyp, për mediat dhe për opinionin. Nuk është policia ajo që i jep leje dikujt për të protestuar, sepse vetë ligji mbi tubimet e përcakton qartë që çdo person dhe organizat ka të drejtë të organizojë protesta dhe të marrin pjesë në tubime. Dhe që këtu nuk është e shkruar askund që policia jep leje. Duhet ta theksojmë qartë për opinionin se policia njoftohet për tubimin që do të organizohet. Njoftohet për tubimin, njëkohësisht organizatorët bajnë tek shefi i komisariatit një njoftim 3 ditë përpara protestës. Në këtë njoftim duhet të jetë e përcaktuar qartë qëllimi i protestës, njerëzit që do të marrin pjesë, parolla që do të nxjerrin, kërkesat e tyre, njerëzit që do të flasin dhe vendi se ku do të protestohet. Po, që është tepër e rëndësishme. Atëherë, për policinë e shtetit nuk lejon policia që të protestojë, jo nuk jep leje, nuk lejon vetëm në ato raste kur ka informacion që aty do të kryhet një krim. Ka një informacion që parandalohet një vepër, një ngjarje kriminale. Ka informacion që ka problem për rendin dhe sigurinë publike të njerëzve. Pra, këtë mund ta themi, për shembull, nuk mund të bësh protestë përpara një dere të një spitali që mund shkojnë dikush për të mjeku ose për të lindur ose për diçka, sepse nuk mund. Nuk kuptoj, se mund rrezikohet jeta dikujt tjetër. Këtë po e them në mënyrë se policia vetëm në ato raste duhet jo që e ndalon, por e njofton personin ose shoqatën ose partinë ose organizatën që kryen organizimin e protestës për ndryshimin e vendit të protestës. Pra, nuk jemi në një kushte që do dalin policia e shtetit dhe thotë që unë nuk i jap leje. Nuk është policia që jep leje. Biles, policia garanton çdo organizim tubimi. Garanton dhe
është i detyruar me ligj kur të bëhet një kërkesë, kur bëhet një kërkesë, t'i kthej përgjigje me shkrim dhe të japin po kërkuesit, të japin detyrimet e tij që ka kundrejt që duhet të plotësoj. Që duhet të plotësoj gjatë organizimit të protestës dhe detyrat që ka policia për ta garantuar, për ta siguruar këtë protestë. Sepse policia ka detyrime themelore, profesionale për ta siguruar protestën. Dhe gjithmonë, edhe në periudhën që unë kam shërbyer, kem caktuar një oficer përgjegjës për sigurimin e protestës, që do të ketë kontakte të herpashershme dhe të vazhdueshme me përfaqësuesit e organizatës, të organizimit të tubimit. Ju kuptoj. Aq më tepër kjo protestë e cila është paralajmëruar prej disa javësh se do të zhvillohet vendin ku do zhvillohet e gjithë elementet. Mirë, ne kemi ndjekur policinë e shtetit e cila disa herë gjatë tyre ditëve ka dalë me deklarata ku përmend edhe praninë e personave të inkriminuar në protestën e cila do të mbahet ditën e nesërme. Në çbaz informacionesh del policia me deklarata të tilla dhe duhet të jap më tepër argument ose të paraqes fakte për shikuesit të cilët të ndjekin apo për publikun apo edhe për gjithë qytetarët nëse ka element të tillë të identifikuar nga policia. Protesta është e lishme për gjithë, edhe për kontingjentët e policisë shtetit, edhe për ata që kanë vujtur dënimin, kanë dalë nga vendet e vujtjes së dënimit, është e drejta e tyre për të protestuar, e drejta e tyre për të jetuar, e drejta e tyre për të kërkuar, është e drejta e tyre për të kërkuar përmirësimin e kushteve të jetesës dhe të gjitha që ka detyrime për çdo qytetar. Pra, në protestë morën pjesë edhe njerëz që janë të inkriminuar, por jo njerëz që janë persona në kërkim nga policia e shtetit, dhe policia e shtetit duhet ta shohin me përparësi nëse ka informacion për persona me armë, nuk lejohet në mënyrë kategorike persona të armatosur që të marrin pjesë në protesta. Kjo është detyrimi i policisë që të bashkëpunojnë me kërkuesit e protestës për identifikimin e personave që i kanë në kërkim mos lejimin e tyre në protesta. Është detyrim i policisë shtetit. Jo, policia e shtetit thotë që njerëzit që janë kontingjent mos marrin pjesë në protestë. Është e drejta e tyre ligjore. Si mund të andarësh ti me protestuar një qytetar? Nëse ka kryer vepra penale dhe është në kërkim nga policia e shtetit, atëherë me gjitha mjetet dhe forcat duhet të ndërhyj, mos ta lejoj me marr pjesë, por ta çojnë në organet e vujtjes së dënimit. Ju kuptoj. Mirë, çfarë duhet të sigurojë policia e shtetit për protestën e cila do të mbahet? Për shembull, protestën e cila do të mbahet nesër. Policia e shtetit ka detyrim ligjor të sigurojë sigurinë publike. Sigurinë publike, të sigurojë ambientet e rëndësisë së veçantë, të bëjë një plan masash të detajuar për detyra konkrete dhe detyra me të karakterit përgjithshëm për gjithë punonjësit e policisë së shtetit, që të japin detyra që të jenë në krahun e atyre që protestojnë. Që ata të mos cënohen, ata të kenë të drejtën e tyre të shprehin indinjatën, pakënaqësinë, kërkesat e tyre të lishme për çfarë ata protestojnë. Të mos bien pre e provokacioneve në mënyrë të ndërsjellë, si njerëzit që përfaqësojnë, që protestojnë, edhe policia të ketë një instruktazh të veçantë me punonjësit e policisë, që mos jenë ata që të ngacmojnë apo të fillojnë në një konflikt real apo të çastet që mund në. Nda ju pyeta, me qenë se në protesta ne kemi parë shpeshherë përveç rasteve kur kanë qenë 8 paqësorë që vazhdimisht ka pasur deklarata dhe nga policia që jemi provokuar, kemi parë edhe reagime tashpra deri diku të policisë ndaj protestuesve. Unë sjell në vëmendjen protestën e 21 janarit, se kam qenë në atë periudhë shef i Komisariatit të Policisë nr. 2 dhe kam pas një detyrë kryesore që të rria përpara kryeministrisë dhe aty në momentin që erdhen protestuesit, ishin goxha protestues, për një pjesë ishin edhe neve kishim informacion që mund na provokonin, erdhen dhe mu përpara rreshtit tonë filluan dhe uzuan njëri me tjetrin, në mënyrë që policia të kalojë trotuarin edhe të bjerë të hynë shesh edhe të ndërhyjmë ne gjëja për të nda, edhe të fillojë që të ishim neve ata që provokuam. Por ne i pam që po ziheshin, por nuk është detyra e jonë e policisë shtetit që të ndërhyjmë brenda protestës, por duhet
protestuesit, organizatorët e protestës, atë që bën një veprim të tillë, ta marrin dhe ta nxjerrin nga rradhët e tyre dhe t'ia udhëzojnë policisë. Pra, ka shumë raste që provokohen për konflikte të ndryshme, për t'ia lënë topën jo i kishte fajt policia, jo protestuesit. Tashmë policia, njerëzit e kanë të qartë se çfarë duhet bëjnë, çfarë duhet kërkojnë për një sistem të sigurt, një sistem që ka mirëqenie më të lartë se sa sistemi që aktualisht jemi. Ju personalisht, si e parashikoni protestën e ditës së nesërme? Meqense si ish drejtues policie, keni dhe ju ato informacionet tuaja? Unë kategorikisht nuk pajtohem me dhunë. Jam një njeri që kom punuar për sigurinë e vendit tim për 21 vite me radhë dhe nuk pajtohem që të goditet një polic, që të goditet një institucion shtetëror, por dëshira jam është që sa më shumë bëhen protesta, sa më shumë ndërrohen qeverit në një vend që ka fukarallëk, në një vend që nuk është i zhvilluar, në një vend që ka pasiguri totale si në biznes, si në njerëz, si në rrugë, si në trafik, në çdo aspekt. Ne jemi mësuar që të shohim, paktën nuk kemi jetuar jashtë shtetit, por kem lexuar, kem dalë, kem pa që çdo sistem, çdo qeveri që ndryshon nga qeveria më pashme sjell i fije më zhvillim. Ndryshimi nuk është i pranueshëm për askon. Gjithkush, por ndryshimi sjell zhvillim në ton vend, në ton botë. Pra, çdo qeveri kur sa më shpesh të ndrohen qeverit, sa më shpesh të ndëgjohet zonë qytetarëve mos kenë frikë, aq më shumë të kemi zhvillim. Ne shohim që kemi një qeveri që po qeverisë dhe nuk ka më shumë zhvillim, ka më shumë pasiguri, ka më shumë kriminalitet, ka më pak investime në vendin tonë dhe pasiguri. Ne shohim investimet të përditshme që bëhen, nuk kanë siguri, fillon e investon një biznesmen i huaj apo dikush tjetër, ndryshon një ministër, po një ministër një qeverie e ngrin investimin e atij tjetër, duhet me prit sepse duhet me prit nuk dihet. Pra, nuk sjellin zhvillim kjo qeveri, nuk sjell zhvillim në vendin tonë. Duhet bjeri kjo qeveri, duhet bjeri edhe qeveria tjetër nëse vazhdon të jetë në gjë, duhet bjeri sepse ndryshimi i qeverive në vetveten e vet nuk e mbjell mirë korrupsionin nëse lëviz. Nëse një qeveri rrin 6 vite, 8 vite dhe i shtrin rrjenjët e saj mirë, çdo qeveri ka bazën e vet, ka luftën kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit. Por nëse rrin 12 vjet, 8 vjet, atëherë i kishte edhe nuk ka zhvillim vendi, do thotë sepse të ka kap korrupsioni, duhet njerëzit më shumë me luftuar. Duhet njerëzit me anë të protestave, të bimeve, paqësore gjithmonë. Pra unë për i kthejmë edhe herë asaj që pyetjes që më bënë më parë, unë s'jam kundra dhunës, nëse biles shpirtërisht me qellu afër policit, me i qujt dikush policin, mund më shikosh në përkrajet policit. Ju kuptoj. Se nuk e konceptoj dot që... Unë kisha kuriozitetin, besoj edhe shikuesit cilët janë duke na ndjekur, se si është të jesh polic i cili qëndron përballë protestuesve, por nga ana tjetër je njeri dhe në disa raste ti e ke dëshirën të protestosh dhe të mos jesh aty ku gjendesh për arsye detyrës, por të jesh në anën tjetër, aty ku protestojnë qytetarët e tu, që mund të jenë edhe të afërm shpeshherë përballë njëri tjetrit. Ke bën një pyetje që realisht shumë pyetje me vend dhe shumë pyetje edhe pak prekse. Nuk ka gjë më të rëndë se unë të jem përballë ish kolegëve të mi aty, edhe ta shoh që kolegu im po sulmohet apo po dëmtohet. Je në një pozicion që dëshira ime është që të protestoj, megjithë fare fisin tim, ata që më dëgjojnë, dalim me të protestojmë, sepse protestojmë për atë policë që është përpara atë. Sepse ai policë është i pavlerësuar, është i pasigurt. Dhe dikush nuk mundet me sulmua Diramën. Dikush e konceptohet që polici, se kom qenë deri dje, kom qenë në atë rolin e atyre policëve. Ndaj edhe ju pyeta. Edhe polici thotë e përfaqëson shtetin. Në këtë rast polici është për të siguruar protestën. Ju kuptoj. Por qytetari e shef policin si kundërshtar, më kanë pa mua 100 herë si kundërshtar. Kom reaguar edhe unë në protesta kur kanë qenë të dhunshme, kanë qenë
të palishme, kur ka mbarua, janë siguruar elemente veprës penale që përkryen konkretisht dhe kam nërhy, por nuk ka qenë polici, për dhe më dikur, as Erzeni që nuk ka qenë kryeministri i vendet, edhe o burra t'i bim këtina, sepse kjo është kryeministri kështu, mu vjen zër kur gjithë dhe ta shohim nesër policin si kryeministër të vendet. Edhe të qellohet, unë nuk e koncept e dot, por e shoh që ndihem rënd, ndihem shumë i rënduar nëse ndodh. Edhe nuk jem pak, po jem 700 oficira punojës policie të liruar, që kem qenë me grada goxha të larta, që nga roli i bazë deri te roli më i madh drejtues në policinë e shtetit, që realisht gjithë protestojmë, se protestojmë edhe për drejtën e atyre policëve, protestojmë edhe për drejtën e fëmijëve tonë, protestojmë për gjëra të lishme, për gjithë shka që nuk shkon në këtë vend. Edhe jem gjithë që unë e shoh edhe në takime që ne bëjmë organizata e shoqata e punojësve të policisë lirim, bën shpeshherë bëjmë takime që flasim për rendin, për sigurinë, sepse duam të rrim kontakt me problematikat e këtij vendit, duam për hir të profesionit që kemi ushtruar në vite, e ndjejmë edhe shpirtërisht që kur ka problematike për sigurinë, për këtë mbledhjem e diskutojmë, rrim në kontakt të problematikave dhe e shohim që sa herë bën një protestë neve gjithë kem shumë dëshirë të protestojmë, po kem shumë dëshirë që kolegët tonë për tej ta kuptojnë që ne protestojmë edhe për ata, edhe për drejtat e tyre. Sepse është e vetmja shtres që punojnë në shtet që janë të pavlerësuar. Janë të vetmi shtetin e bën policë, doktorët, mësues, punojnës të thjeshtë, prokurorë, gjyqtarë, të në llojet e çfarë punojnë në gjithësi në këtë vend. Por ju e dini shumë mirë se policia ka qenë njerëzit që kanë punuar në polici janë ata që kanë derë gjak më shumë se gjitha nga ato që i përmenda vetë. Nuk mund të krahasohet për numrin e popullsisë, për numrin e policëve, për numrin i të vrarëve që janë në krahasim me vende të tjera në kryedetyrës. Pra, policia është ajo që goditet, ajo që vritet, ajo që sulmohet, ajo që nuk vlerësohet, ajo që është e pasigurt. I pam edhe vendimet e gjykatave, pam edhe domthon këtu ne do të protestojmë për policin më shumë. Edhe njerëzit do të protestojnë edhe për policin që është aty. Do të ruajnë policin, i bëj thirrje që të ruajnë policin për zemrimin e tyre ta shprehin se duhet më shpreh. Ju kuptoj. Në fakt, ju e prekët shumë bukur edhe rolin që luan policia, se sa e pa mbrojtur është ajo, se sa policë kanë rënë në kryet e detyrës vendin tonë dhe mbi të gjitha, se çfarë vlerësimi u është bërë më pas apo vazhdon të bëhet çdo ditë. Është një vendim i fundit i Këshillit të Ministrave, sipas të cilit të gjitha orët shtesë të punonjësve të policisë nuk do të shpërblen me vlerë monetare, por do të kompensohen me pushime. Si e vlerësoni këtë vendim të Këshillit Ministrave? Ju duket i drejtë forcat policore kanë nevojë për pushime apo kanë nevojë për vlerë monetare, sepse edhe pagat e tyre e dim se si janë. Ti kthehem me realitetit edhe njëkohësisht do të mundohem me alternua edhe realitetin e punojësit të policisë edhe rregullorin e personelit që e normon punën dhe kohën e pushimit, të drejtën e tyre për të pushuar. Realisht vendimi bazohet në ligj. Ligji e ka nëse nuk ja jep parat, du të jep shkollën e pushimit. Por sa nevojë ke ti njerëzit komuniteti për siguri sot, dhe unë e kam pas shumë të vështirë me numrin e punojësve të policisë që kam pas në varësinë time, kur në bazë të rregullores së personelit, bëhet grafiku i dhënies së lesë së zakonshme. Gjithmonë kem pas mangësi në numrin e punojësve të policisë, dhe kur bëshim grafikun, e kishte shumë vështirë me mbuluar me patrulla, me inspektorë, me inspektor krimesh, që të përgjigje me situatës dhe problematikës së rendit të sigurisë publike. Unë jam shumë i bindur sot që këta punojës polici që kanë bën orë tepër pune, nuk mundet shteti vetëm nëse e neutralizon edhe e lën punën gjysmonke për ta kryer për sigurinë e qytetarëve dhe të komuniteteve për problematikat dhe për misionin e vet. Policia nuk mund ta kryejë misionin e vet nëse do japet
leje. Sa orë pune i ka bërgjë një punojës i policia sot. I bie që 4 muaj, është e sigur që ka punojës i policia, mos këta që janë në uniform, që nga 4 muaj i takon në vit me bon leje zakonshme për gjithë të vite që si ka marrë lekët e orëve shtesë. Orët shtesë paguhen me një rregullore të veçantë që është e normuar me rregulloren e personelit. Nëse ke orë natë që ke najtë jashtë orarit punës, paguhet 2 fish dhe leja zakonshme, leja për këtë orë është 2 fish. Nëse ke, këtu kanë bërë në protesta, në organizime, në shqip futbolli, në aktivitetet të ndryshme, politike, punojësit e policisë janë parë që bën një, drejtuesit e punojësit e policisë janë parë që bën një prenmasash dhe thonë që kaq përqind do të rrinë në komisariat. Unë e di shumë mirë se çfarë do thotë kjo, por për komunitetin, për situatën e kriminalitetit vend, punojësit e policisë duhet të jenë në terren, duhet edhe të pushojnë. Nëse shteti jo jep atë leje zakonshme që u takon me ligj, ata janë të kënaqur. Por janë më të kënaqur me ia dhënë lekët, me i çu për pranë familjarëve tyre, me mbaru ndaj hall ndaj problem tyre. Ju kuptoj. Në fakt ne flasim për problematikat e qytetarëve, problematikat e popullit, por ndonjëherë harrojmë që edhe forcat policore janë pjesë e këtij populli dhe mbi të gjitha vuajnë të njëjtat problematika ashtu siç vuan edhe gjithë pjesa e tjetër. Cilat janë disa prej problematikave dhe disa prej shqetësimeve që prekin edhe forcat policore? Kushtet ekonomike, mos pagesa, mos pasiguria në punë. Këta janë problemet më të mëdha të për punojësit e policisë së shtetit. Janë probleme edhe më të mëdha. Një njeri mund të jetë e ka gjetë një punë në një biznes privat, po është më i lirë, është më i qetë ai që e bën një punë mund marrim 5 lekë më pak se sa punojësi i policisë së shtetit që nuk paguhet për punën që e bën, dhe është i pasigurt, vritet, rrezikon, shkon me vetdije në punë që do të luftoj me banda, me krim të organizuar që është shumë e rëndë. Kur i them me krim të organizuar është shumë e rëndë sepse e njeh personin, e shoqën, e lëshon urdhre nga lart. Kjo është e rëndë për policin e patrullës, për policin e më vjen shumë keq sepse kam dash gjithmonë me qenë jo në mbrojtje të policisë, kam dash me qenë në mbrojtje të drejtave të policisë, se është i drejtë e tyre, është i drejtë e tyre për të punuar, për të pushuar në kohën që i duhet familjes, po janë të privuar për çdo pjesë që ta kompletoj familjen e vet, policia është i privuar. Policia nuk bën festën i kënaqur me familjen e vet për arsye të kushteve ekonomike dhe për arsye sepse nuk feston atë ditë që duhet të festoj, nuk feston vitin e ri me 31 as me 1, po e feston me 4, me 5 me familjen. Kur bjen borë, kur bjen shinj, kushtet shi atmosferike, policën i kemë pa në rrugë. Dhe ai policë i kemë pa në rrugë që të na ndihmojnë në qarkullimin rrugor me gjithë kapacitetin e vet, ai ushtron profesionin për ne asiguruar ne. Dhe ne gjithë si qytetarë, si njerëz, jemi parë që e sulmojmë atë policë. Shteti është i pari që e shtrenjë Karbaçën edhe i bën atij polici, pra më mdhënim se ajo pjesa e vutjes së policit. E ndjej prap, sepse 20 vjet e kam kaluar vetë, as kam bë pushime, as kam bë qetësia, familja ka qenë e privuar duke punuar në Shqipëri, familja ka qenë e privuar për praninë time pranë saj. Po kështu është edhe sot policia, kështu është edhe sot policia. Dhe imagjinoje nesër prap shkojmë të bim atij polici, si na duket policia sigurisht Edi Rama. Gjë kuptoj. Në fakt, një anketimi i fundit i cili është zhvilluar tregon nga Partia Demokratike është bërë publik, tregon se numri i policëve të cilët duan të largohen nga vendi apo punonjësit e policisë është i lartë. Do doja të ndaleshim pak te kjo, por gjithashtu për të komentuar edhe diçka tjetër se duke pasur gjitha këto problematika dhe këto vështirësi të cilat ju i përmendët, sa ndikojnë më pas në veprimtarinë që kryejnë forcat policore dhe në profesionalizmin që ato tregojnë në ushtrimin e detyrës. Kjo është një domethënie shumë e madhe për dëshirën e punonjësve të policisë së shtetit që duan me ikë jashtë shtetit. Është një domethënie e madhe që e tregon edhe herë më së miri që janë të demotivuar për të kryer detyrën. Demotivimi vjen nga ato që i thash më përpara për pa i kujtuar, vjen dhe pasiguria, nga pasiguria. Ta shohin që
njerëz janë edhe policë, shohin çka ka ndodhur me drejtuesit e tyre, me shokët e tyre, që sa herë ndryshon një qeveri i heq punësit e policisë shtetit. Biles ta kanë kaluar edhe në... Për shembull duke sjellë në vëmendje Nun, Zaganin, Pep Kolën së fundmi. Po ka shumë, edhe vazhdojnë që ata që janë të pabindshëm në paligjshmërinë e tyre, këta i heqen. Mundon edhe me i fut edhe në burg. Duhet të ndalem edhe një herë tek demotivimi i punës së policisë shtetit. Si nuk do të jetë i demotivuar ai kur e shef që ka marrë një shkollë, një student në Akademinë e Ranët, familja e tyre ka investuar për të marrë arsimin e lartë, vazhdon punën me rezultate shumë të mira, rezultate shkëlqyera, rezultate të larta, rrezikon, kontribon për policinë e shtetit dhe vjen një qeveri dhe heq nga puna dhe sot qeveria sotit ja heq edhe drejtën e profesionit. Ai prim që dha kontriboi për ta bërë me arsim të lartë, mori një profesion dhe ti shkel drejtat themelore të njeriu, ja heq drejtën e ushtimit të profesionit. Kjo nuk ndodh. Na kem kontakte me miq e partnerë tjerë në përbot dhe ata kapin kryet me dorë, thonë si ka mundësi ta heq drejtën e ushtimit të profesionit. Këta thonë ikën nga policia shtetit edhe nga një hall familjar dhe po nuk u ktheve për 2 vjet, s'ke drejt më ushtu më profesionin, nuk ke drejt më kthy më. Na jem shoqëri që nuk reagojmë. Jem policë që ka një sindikat neglizhent. Është drejta e tyre e ligjshme për të protestuar për drejtat e tyre. Është drejta policia duhet me nkry sindikatën masorare të punës të protestojnë, po a janë ban kujt të protestojnë, s'janë ban. Se ik fishën nga puna për drejtat e tyre. Unë ju falenderoj që më thirrët dhe i shpreh në do media se kom dash me shpreh pak kënaqësitë e punës së policisë që janë sot në punë për pagat e tyre. Për televizionet janë mos i bie policisë, mos i bie. Mos protestoj, po kështu do rrim ne, nëse nuk protestojmë. Në fakt do doja ndaleshim tek disa raste konkrete, të cilët kanë denoncuar padrejtësi që bëhen edhe mënyrën se si shteti u dikton për ta bërë punën, është për shembull rasti i zotit Zagani, i Nuhut, i Pep Kolës së fundmi. Ju si i komentoni këto raste, të cilat janë bërë në fakt publike nga Shijak televizion, duke lidhur me këtë që media shpeshherë nuk dëshiron që të prek disa tematika dhe Shijak televizion vazhdimisht ka qenë përcjellës i zërit të padrejtësive që u bën qytetarëve të vendit, sidomos në raste kur mbajnë veshur uniformën e shtetit. Në këtë raste shefat që i kanë diktuar se si me ban paligjshmërinë, në bazë vetë duhet shkojnë vetë për para drejtësisë. Mos t'jenë këta njerëz që t'ikin nga vendi i tyre dhe nuk e konceptoj dot që një person lufton krimin, organizum, lufton, kap drogën, bën informacion për bilen informacion me raport shërbimi për atë çka është de fakt, për automjetet që të transportojnë drogën, për njerëzit që janë në këto mjete dhe në fund ky person luftohet po nga drejtuesit e vet. Kjo është e pa. Ju bëni shumë mirë që përmendni këtë raste, por këto raste ta jep me garanci plot që demotivojnë punën e punonjësve vetë policisë. Ju kuptoj. Do doja ndaleshim edhe në diçka tjetër. Rastin e fundit, vendimin e dhënë për Drejtan Dajtin, i cili vrau 4 policë të cilët ishin në krye detyrës, ju si e komentoni? Ne e prekëm edhe pak më parë në fakt që këto janë disa momente në të cilat shteti tregon edhe mungesën e vlerësimit ndaj forcave policore. Kjo është gjëja më pa precedent, më e rëndë. Drejtësia është një pushtet i pambarun, por që drejtësia të shkojnë në shërbim të një kriminali, ai nuk është thjesht një kriminal, po është koka një krimi të organizuar, edhe që nënshtrohen atina është shumë e rëndë. Edhe krimi i organizuar këto përgjegjësi kryesore ka kriminalisti që ta luftojë. Sa do të bëjnë kontrolla atyre gjyqtarëve në gjova nëpërmjet rrjeteve sociale që ka bërë kontroll për banesa. Sot me ka nisur kontrollet në banesa për 4 gjyqtarë që dhanë vendimin për Drejtan Dajtin. Kjo është, s'kam nevojë me përmendur prapë që është një vrasje e dytë. Unë i kam njoft ata, kem punuar me ata dëshmorë, me ata njerëz që ata janë të pavdekshëm për mendimin tim, sepse me gjakun e tyre arritën që të njeriu më të kërkuar në atë kohë, ta paralizojnë pavarësisht
Se çfarë ndodhi më pas? Se çfarë ndodhi më mrapa, por kjo i bie, nuk kam si me ta shpreh, dhe më një indinjat jashtë zakonisht shumë të lartë për veprimin e atyre gjyqtarëve. E kanë ditë që janë të liruar një njeri që ka vra, nuk i ka vra vetëm 4 veta. Ne kemi pas informacion që ka vra edhe 2 tjerë më para, organizuar vrasjen e 2-3 tjerëve. Ma një person që ka vra 10 veta, edhe ta lirojsh, nuk e di, është e pa parashikueshme. Këto ndodhin në një vend që qeveris një njeri që nuk ka ndjenjen më të vogël e ma as për fëmijët, as për familjen, as për njerëzit, as për ata që votuan. Sepse duhet të mendosh që aty në vetëm një fakt që është preks që vdiqen dhe këtyre u lindën pak muaj më mrapa, 2 nga që janë vrau kanë lindë kalamaj. Ajo ka një fëmijë e shef që e kënaq pranë një jatina. Po këta që se kanë babën e vetë. Do të ndërhyjnë, ka fuqi kryeministri shumë, me ndërhyjnë me mos me lanë më ban kështu, as drejtësia, as kjo, as ajo, po ma që është drejtësia pa mvarur prej kryeministrit. Por prej kryeministrit janë të varur gjithë asët. Dhe po shohim një... Për fatin e keq. Për fatin e keq. Mirë, së fundmi, për gjithë shikuesit cilët janë duke na ndjekur, unë doja një mesazh nga ju, edhe si ish drejtues policie, por edhe si një njeri i cili është i revoltuar për shumë arsye dhe proteston nesër. Popullit e protestoj, e drejt atyre, siç ja përcakton ligji, uroj që të jetë një protest masive, një protest që të dëgjohet zoni i tyne, një protest që të shkojnë në vrazhën e protestave tjera të suksesshme që kanë ndodhur këta kohët e fundit. Ti referohemi protestës e studentëve, protestës të kuksianëve për kamatën në rrugën e Kombit, protestave tjera që me zërin e tyne kanë realizuar, nështë ajo 100% qëllimit, po ja kanë shkuar diku të 80% realizimi i qëllimit tyre. Edhe protesta e nesërmeve, pa tjetër që do të arrihet qëllimi i tyre. Do të ketë një reflektim nga qeveria, do të ketë një reflektim nga njerëzit e zbatimit të ligjit, të jenë më të përgjegjshëm të punojnë për këtë vend dhe për njerëzit që i kanë votuar. Unë ju falenderoj, zoti Breçani, ishte kënaqësi të kishim sot në studio dhe mbi të gjitha të diskutonim si një ish punonjës i policisë, por mbi të gjitha edhe si një njeri i cili ka ato problematikat që kemi të gjithë ne çdo ditë në këtë vend i cili ka shumë të tilla në fakt. Ju faleminderit. Faleminderit edhe juve. Shikues nderuar, ne kemi qenë me zotin Erzen Breçani, ish drejtues policie, me të cilin kemi diskutuar për protestën, por gjithashtu edhe për problematika që shoqërojnë policinë dhe për mënyrën se si shteti ynë mbron policinë edhe se çfarë kushtesh ofron për forcat policore për të ushtruar më pas detyrën e tyre. Unë ju falenderoj të gjithëve ju të cilët na keni ndjekur. Ju uroj shikim të këndshëm të programacionit në vijim të Shijak Televizion.